Mirë mbrëma. Si quesh? Angela Noti. Nga vjen? Nga Kuçova. Që mund nga thuash për veten tënë dhe pse vjen në X-Factor? Sepse ndra ime është muzika dhe kenga dhe duha ta vazhdoj dhe nuk duha ta le kur këte. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. Angela pati një performancë të saktë, korrekte, një kontroll të zërit dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mendoj që është mjaftueshëm sipas meje për të kaluar këtë turn. Faleminderit shumë. Nga unë sot ke një po. Po, Angela. Unë them po. Edhe nga unë një po. Yes! Nëjë.